Lorena Kodra në Korçë, sepse gjykata e Korçës ka dhënë vendimin arrest në burg për 77 vjeçarin i cili goditi të birin me çekiç në kokë në Maliq. Lorena, përshëndetje. Misilat përshëndes. Ashtu si kurse e thate dhe ju, është lënë në burg 77 vjeçari Shefki Bylykbashi, pasi vrau djalin e tij me çekiç 50 vjeçarin Hamdi Bylykbashi. 77 vjeçari doli sot për para gjykatës, ku ndaj tij u vendos masa arrest në burg për shkak të dyshimeve të ngritura nga prokuroria për vrasje në kushte familjare. Ndërkohë që sipas vetë avokatit të autorit Nevzat Tareli, nga veprimet e deritanishme ka dyshime që mund të mos jemi me këtë vepër penale, por mund të jemi edhe në kushtet e vrasjes në kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme apo në kushtet e vrasjes në tronditje të fortë psiqike. Për shkak të sjelljes së viktimës, i cili ka patur probleme të theksuara me alkoolin, por edhe ushtrimit të dhunës së familjarëve edhe në ditën e ngjarjes. Në fakt pretendohet se viktima ka ushtruar dhunë fizike mbi babain e tij, ndërkohë që sipas asaj që ka thënë vetë i akuzuari në sallë, është se viktima ka ushtruar dhunë dhe gjithashtu ka tentuar ta hedhë në puth dhe në këto kushte ka reaguar autori duke e goditur me çekiç dhe dru në kokë. Në sall, në fakt, autori ka shprehur pendesë, ka qarë gjatë gjithë kohës kur është zhvilluar seanca dhe ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike. Ndërkohë që sa i përket viktimës, para disa muajsh është trajtuar në një klinik për rreth 3 javë me qëllim për të lënë alkoolin, por i ka thyer këto rregulla të vendosura nga vetë doktor dhe ka vazhduar me pijen ajsa arriti edhe të dhunonte familjarët apo të degradonte ndaj tyre edhe me fjalor tepërfyes. Ndërkohë që nisita duhet kujtojmë se ngjarja fillimisht u raportua si aksidentale. Familjarët kanë deklaruar se 50 vjeçari, duke qenë në gjendje të tejur, ishte rrëzuar aksidentalisht në banesën e tij dhe për pasojë kishte marrë dëmtime në kokë, por pas hetimeve të thelluar nga grupi hetimor, u zbulua se Shefki Bylykbashi vrau djalin e tij Hamdi Bylykbashin. Ngjarja ka ndodhur 2 ditë më parë në shtatin zvez të bashkisë Maliqit. Po, faleminderit Lorena për informacionet. Faleminderit ju.